Do të lidhemi tani me një tjetër kandidat për deputet, ai është zoti Andi Përmeti nga Partia Bindja Demokratike. Përshëndetje, mirëseerdhët. Përshëndetje dhe faleminderit. Duke qenë se jeni një kandidat nga një parti e vogël, çfarë vështirësish keni hasur deri tani gjatë kësaj fushate? Unë preferoj të ndaj në parti të vjetra dhe të reja dhe jo në parti të vogla dhe të mëdhaja, sepse në fund ditës do ta tregoj vota mbas 25 prit kush është parti e vogël dhe e madhe. Por sigurisht vështirësitë në fushat janë të shumta. Presioni partive të mëdha është i jashtëzakonshëm, qoftë i majorancës, qoftë i opozitës, të cilat zakonisht përpiqen ta gjejnë fajtorin e madh tek ne, tek partitë e reja, tek formacionet e dalas së fundmi politike, sepse ata me njëra tjetrën kanë një feeling të çuditshëm, të cilën ndër vite e kanë treguar, e kanë vërtetuar, e kanë faktuar me prova, duke bashkëpunuar her pas here me njëra tjetrën, duke filluar nga marrëveshja e 17 maj në vitin 2017. Dhe deri tek mbyllja e marrëveshjes së 5 qershorit për të mos ndryshuar kodin zgjedhor. Kështu që pa diskutim presioni ka qenë shumë i madh nga dyja palët. Ku ndjeni më tepër presionin? Nuk është çështje se ne ndjejmë individualisht presionin. Presioni ndihet më shumë tek votuesit tanë. Do të thotë, nëse ne shkojmë bëjmë një takim dhe ne i ofrojmë platformën tonë, se në fund ditës ne jemi opozitë, dhe si shatiu, un po e quaj partinë të re opozitare. Ne nuk kemi më shumë për t'i ofruar qytetarëve përveç se platformës tonë për një Shqipëri më të mirë nesër dhe për një Shqipëri më të drejtë nesër. Ne shkojmë takojmë qytetarët, i ofrojmë platformën tonë dhe marrim vesh që të nesërmen o janë kapur nga persona të majorancës, të cilët i kanë ofruar shumë se kaq, sepse ata kanë mundësi, o janë kapur nga persona të opozitës, të cilët dhe ata duke pretenduar që nesër do jenë forcë qeverisë edhe majorancë, kanë i premtojnë diçka, po themi, në kufit të çmendurisë ose në kufit të gënjeshtrës. Dhe sigurisht njerëzit mbase jo gjithmonë kanë faj, sepse vetë qytetari është i shtypur, është i dropitur, është në hall të madh mbase, dhe për këtë arsye i pëlqen ai lloj premtimi edhe kur e di që është praktikisht i paralizueshëm. Dhe kjo është një presion shumë i madh për qytetarin në vetvete dhe jo për ne, por sigurisht që ndikon edhe tek. Sa ju shqetëson fakti që tek fleta e votimit do të jeni me numra dhe jo me emra? Ky është një shqetësim i madh dhe ne kemi kërkuar edhe më përpara, thjesht partitë e mëdha, po themi, ose ato të vjetra të realizuan atë që kishin projektuar që në fillim. Ishte mbajtja e listës të mbyllur, jo vetëm tashmë në kuptimin faktik të votimit, por dhe në kuptimin e leximit të saj, sepse nuk ka më emra dhe qytetarët nuk do shkojnë më të votojnë emra, por do shkojnë të votojnë thjesht kryetarin e partisë, sepse emri i tij është, po themi, për çdo parti në fletën e votimit, dhe më pas do të votojnë numra sikur njerëzit janë jo qenie njerëzore ose jo politikan që ofrojnë diçka, kanë një mendim, kanë një vizion të tyre, secili personal, por do shkojnë të votojnë thjesht numra. Dhe sigurisht që kjo na penalizon ne, por unë jam i bindur që penalizon më shumë qytetarët, të cilët ju e shequr e drejta që ata të zgjedhin atë emër që kanë preferuar. E qartë. Zoti Përmeti, sa të jeni në listë dhe ku? Jari në listë në qarkun e Korçës për Partinë Bindja Demokratike, por më duhet të theksoj diçka duke qenë se e thash këtë. Se ne jemi vetëm parti në garë e cila po konkuron me lista 100% afro. Për ne nuk ka rëndësi numri i renditjes që ka gjithë secili prej nesh, sepse ne i kemi premtuar qytetarëve që zgjedhin secili prej nesh do të shkojë në parlament, do ta bëjnë ata dhe ne do ta mbajmë këtë premtim. Kush nga ne merr një votë më shumë do të jetë ai që do të shkojë në parlament, dhe pavarësisht renditjes që ka në listë. E qartë. Sa mandate pretendoni të merrni gjithsej në të gjithë Shqipërinë? Kjo është një pyetje që do t'i shkonte më shumë fallxhorëve politik, që nuk janë pak të thonë të vërtetën. Ne këtë ja kemi lënë në dorë qytetarëve shqiptar, sigurisht ne pretendojmë mandate, ne pretendojmë të jemi forcë qeveri formuese në parlamentet, kemi peshën tonë, por sigurisht një parashikim të saktë mbase do ishte e parakohshëm për ta bërë, sepse në fund ditës janë qytetarët ata që vendosin, duke na dhënë peshën specifike politike, jo vetëm ne, por të gjitha partive të spektrit politik. Kë keni përballë si kundërshtar? Unë kundërshtar kam përballë Partinë Socialiste, duke qenë se jam parti opozitare, dhe gjithashtu unë personalisht dhe partia ime kemi kundërshtar edhe ortakët e tyre që janë Partia Demokratike dhe Lëvizja Socialiste e Integrimit. E qartë. Zoti Përmeti, edhe një pyetje të fundit, a keni një mesazh për të gjithë ata që po ju ndjekin tani? Unë besoj që qytetarët ka ardhur momenti që të votojnë ndryshimin, votojnë partitë e reja, i kanë provuar dhe stërprovuar për 30 vjetë resh këto parti, ata janë të njëjtë, janë njësoj, kanë bashkëpunuar me njëri tjetrin, njëri janë mbrortak, njëri janë darë, pasaj kanë bashkëpunuar për sëri, ndërsa ne ju ofrojmë qytetarëve ndryshimin e plotë të sistemit politik
dhe një të re në politikë. Tashmë ka ardhur koha të besojmë partitë e reja, të japin mundësi për të provuar veten e tyre dhe për të treguar se ndryshimi fillon nga betejë ndaj kryetarokratisë dhe ndryshimi fillon duke e vërtetuar me fakte atë që ti kërkon në politikë. Siç e kemi kryer ne, duke hapur listat dhe duke konkuruar në të garë me lista 100% të hapura. E qartë. Zoti Përmeti, unë ju falenderoj për këtë komunikim dhe ju uroj suksese. Faleminderit, shikues.